Kreu i partisë Liris Ilir Meta, i cili prej kohësh ka nisur një tur në malet e bregdetin e vendit, është shfaqur duke u larë në Kurbin. Në videon e hedhur në rrjetet sociale, Meta këndon maj një shkëmbi këngën kushtuar betejës së Albulenës mes forcave të Gjergj Kastrioti Skënderbeut dhe forcave osmane para se të zhytet. Albulena o mori prita prita, dëgjohet këndoi Meta para se të kridhet në ujin e liçenit. Në kurbinin e betejës së Albulenës të mirëpret një mrekulli dhe freskie jashtëzakonshme. Vetëm 40 minuta larg Tiranës së inceneratorit që nuk ekziston, shkruan ai. Muajt e fundit Meta ka nisur një fushat postimesh në rrjetet sociale ku shfaqet duke u stërvitur në palestër, duke u ngjitur maleve ose duke u larë në lume një dete. Ndërkohë, në shfaqet mediatike në selitë e partisë në Tiranë, ai ka denoncuar ashpër kryeministrin Rama dhe qeverisjen e tij, dhe ka sulmuar thuajse për ditë kreun e Spakut Altin Dumani. Por me sa duket ditët e sulmit të Metës lidhen me informacionet që ai merr her pas here se mund të arrestohet. Në të tilla ditë, ai del në media dhe nuk lë gjë pa thënë për kreun e Spakut Altin Dumani, ndërsa ditët e tjera dhuron shfaqje të tilla si kjo e sotmja.